Rënimi dhe degradimi infrastrukturor është prezent jo vetëm në zona periferike, por edhe në shumë zona dhe lagje të Durrësit, ku dëmtimet dhe çarjet e rrugëve vend e pa vend janë kthyer në mak dhe shqetësim për banorët dhe kalimtarët. Këtë herë vëzhgimi ynë i përket rrugëve Sul Demneri dhe 26 Nëndori në lagjen 8 të qytetit. Rruga Turgullat. Sa kohë ka në këtë gjendje? Kudo ka shumë? Ka shumë. Sa? Tërheq. A është interesuar dikush për ta rregulluar? Asnjë. Janë interesuar banorët edhe as edhe një përmisim nuk ka. Që është dhe pallati i ri, duam që të jetë rruga e shtruar. Sa kohë ka në këtë gjendje? Tashi unë jam i safire, nuk di çfarë të them, po s'është në gjendje të mirë. Nuk është në gjendje të mirë. Duhet rregulluar, po më një herë nuk rregullon. Bashkia duhet vridor. Po kur di vira dhe? Në Koshira, sa ju shqetson kjo situatë? Po, vinë ujrat nga lartë, do më thënë që mbledh kjo, po i kishë shpejtë, se janë pusetat të kuptonë në PA. Investimet e pakta publike në infrastrukturën rrugore, në zona dhe lagje të ndryshme të qytetit dhe mos mirëmbajtja e tyre nga strukturat përkatëse, edhe atje ku është investuar, përbën ndër shkaqet kryesore të këtij degradimi infrastrukturor ku gjendemi sot.